rikthyer në këtë pjesë të tretë të programit, ku do të fillojnë edhe surprizat për vajzat, që mezi po i presin edhe këto hyrje të reja disa prej jush, jo të gjitha. Por fillimisht do të ndalem tek Bini Profesional. Kompania Bini Profesional operon në tregun shqiptar prej 12 vitesh, në fushën e bukurisë me tregtimin e produkteve të parukerisë dhe kosmetikës, si dhe pajisja apo arredimin e qendrave të spave dhe salloneve të bukurisë. Sot do të ndalemi tek linja ekskluzive për thonjt nga Bini Nails Professional, linja më e re e produkteve të thonjve që ofron cilësi dhe cilësi të garantuar me çmimet më konkurruese në treg. Larmishmëri ngjyrash dhe cilësi maksimale e xhelit ndërtues rezistent dhe një shkëlqim perfekt. Vlen për të theksuar, Bini Profesional ofron të gjitha pajisjet e teknologjive më të fundit për përkujdesjen e thonjve. Çmimet janë ekonomike në raport me cilësinë që kanë produktet e kompanisë Bini Profesional, e cila gjendet në 3 vende, në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Produktet e kësaj kompanie mund t'i porositni online dhe në faqet e tyre të Instagramit që i gjeni të poshtënuara në ekran. Okej, edhe kthehemi tani në rutinën tonë, megjithse vajzat i shoh sy e vesh këtej nga unë, po poshtë, momenti i hyrjeve të reja, ju e shihni që unë kam edhe stolin këtu afër meje tani. Kështu që nuk po humbas më shumë kohë, po ftoj menjëherë djalin më të ri që do t'i bashkohet programit. Ai është 26 vjeç dhe quhet Sajmir Neziri. Përshëndetje. Sajmir, përshëndetje. Përshëndetje. Si e, si po ndihesh këtu? Shumë mirë. Pak me emocione, po mirë. Pak me emocione, po. Më bëj një prezantim të shkurtër të vetes tënde. Me çfarë merresh? Simon Neziri, vi nga Tirana, 26 vjeç, kam një biznes. Edhe merrem me palestrë. Okej, një prezantim i shkurtër ky, por vajza, çfarë përshtypje ju lë kur sa e shihni? U shkëlqyen syt i parë këtu, domethënë që cila nga ju ka një koment për të bërë? Biles dhe Jasminës dhe Andi, shiko shiko e pak, ka kapin më Andi. Andi, pëse me këtë qëndrim ti? Jo, që ta shë poshë që i këna vesh jetë njajta. Aha. Okej, mirë. Po pëse jeni veshur njërë ju të dy, sa ta shtje për areu, të këtë e pak të ju? Jo, ndështë ta me vesh jena përshtot, po kështu halon nuk e di. Qa keni, jeni zëmë pram? Prap nuk flisë një pak? Kush zihet duhet, kështu që... Po pra po. Jo, si pas ledionës du të morre një herë për mu dashru, që shka thonë. Do me dhe nuk flisni prapë me njëri tjetrin, ta marë përgjishën unë. Jo, jo. Flasim, po s'flasim, zi. Se kuptoj pëse përkallim të Andi që unë jenë shumë i pareqiqëm, më përqenjë shumë tatuajë, është imbajtur. Jenë shumë imbajtur. Po tjetër? Shumë që kam. Tu ka shte dan kanë. Rëtëllohu. Nduket misha kesh mrapa. Po e krason me Andin ti? Mirë. Andi, qodhe ti rëtullohu pak. Serda, akoma të rëtulluar, që fillim plako. Jasmina, është i bolë. Andi, do qohesh ti pak të të qohen vajtën dhe mundi hapi. Të bëjmë një krasim. Të bëjmë një krasim. Andi, është një gjallë. Po, është një gjallë. Një moonwalk së të fit. Andi, më duke se të ka kaluar pak. Të ka kaluar pak. Për gjatësi ma kalon Andi. E na i sen tjetër? Gjërësi. Nuk përmërësi gjithë mund të ashtë këshu një ndërgjërje. Në mes të një debati tjetër, vëmë redit që ka nga Jasmina dhe Andi, hynë këshu të mamë si një publicitet tjetër brënda emisionit, Jasmina dhe Andi. Ba, më zbërëm provokime të soj, se kjo mend vëqë të uniko. Êshtë i sigur të Andi në këtë. Okej, vajzat e tjera. Antonella, po me zi po i prisi e hyrjet e reja. Po i vëzhgoj. Grupa burja me lonë, pse jo? Pa tjetër, pa tjetër. Po ka marrë vesh që do vinë disa, edhe... Nuk do të prenoncojt që me të parë. Nuk do është e rezervuar, mos është shprejt. Nuk e një pyre... Do bishore dhe në fund, ato hyret e reja. Shumë i lezeqë, që mirë se herë. Kush i pëlqen nga gocat, djali të ri? Nga gocat? Nga ekrani normal që më pëlqen Lediana dhe Jasmina, kam dy preferenca. Okej, mirë. Kam diqka Lediana dhe Jasmina për të thënë? Unë e komplementova, po? Po, japi unë e komplimente, flirtus, a nej, knej. Vitë që sa hipokrita është. E ishin komplimente të sinqerë, ta. Nuk i prapër nga një jam, ju du të qusa po. Shuni parë shumë, ndregu. Po, e hap gojen, ka qef, që shtë. Mirë, ajo bëri një konstatim estetik, që mund të apën qdo njeri. Po, jo shumë ndregu. Nuk më falë, është mishërimi, bëgurisë maskullore. Që flirtus e vërtet. Sa pas kanë këta muabete me njëri tjetë. Po pra, edhe unë që arruma pare, dhe gjoj këta hi dhe fritë, hëmë, po pas taj, po qërë... Po Sara ta një gërëtësim, eftoj Sara për një gërëtësim se është bërë. Nuk eftoj ma unë të ashe. Po jo se se e duke lam ne, nuk të dëgjon të, se Sara është bërë si Brigitte Bardoja. Nuk më zjodhe, nuk isha në preferencët e ti. A, nuk ishe të preferencët. Do të ftoja në gërëtësim.
Më si përprisa të kërceja pak me të rotulloheshim pak. Po sa kam pak nga ekrani, si dihet tash, ndoshta mund të kush. Do ta doje ti një përcim me një tjetër mbas. Okej, okej. E presim të hyrën ti. Unë do të ftoj të ulesh në vendin tënd sepse do të kërkonim ja fjalë në ditët më vijnë që të jemi ende më shumë, ende edhe më shumë. Por përpara se të bëj prezantimin e djalit tjetër, dua t'ju jap disa informacione për acetamol. Nëse ndjeni dhimbje koke, dhimbje muskulare, dhimbje dhëmbje apo dhimbje menstruale, vjen zgjidhja e shpejtë dhe e sigurt acetamol. Gjithashtu acetamol redukton më së miri dhe ka efekt të shpejtë në uljen e temperaturës në gjendjet virale për fshirë dhe llojet e gripit. E gjeni në çdo farmaci në formën e tabletës për të rritur dhe në formë shurupi me pika në gojë me shije të pranueshme për fëmijët e vegjël deri në 2 vjeç. Formati shurup është ndihmë e madhe për bebat dhe nënat e reja. Që fëmia mos të ketë temperaturë ose dhimbje që vijnë pas vaksinimit apo edhe gjendje të tjera gripale, zgjidhja është ky shurup që nuk është e nevojshme të gëlltitet. Mjafton të hedhësh pikat në gojën e fëmijës dhe në pjesën e brendshme të buzës dhe ajo përthithet shumë shpejt nga mukoza e gojës. Kjo është ajo çka e bën këtë shurup më të lehtë në përdorim dhe më të shpejt në veprim. Përpara përdorimit lexoni me kujdes uzimet dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. E gjeni në çdo farmaci pa recetë. Acetamol, produkt original italian, sjell në Shqipëri nga distributori Incomet SHPK. Dhe jemi gati tani të prezantojmë edhe djalin tjetër që do t'i bashkohet programit gjatë ditës së sotme. Ai është 26 vjeç dhe quhet Elton Maksuti. Përshëndetje Elton, mirë se erdhe. Tani unë dua të zbuloj diçka. Në çdo audicion të përputhen Eltoni ka qenë. Ka qenë gjithmonë, thuaj se që prej fillimit të këtij programi, gjithmonë duke këmbgulur që të ishte pjesë e këtij programi. Vërtet. Pse e doje kaq shumë? Nuk e di, kam qejf të jem pjesë e televizionit, aq më tepër të emisionit të përputhen, sepse gjej vetveten, besoj që. Ku e gjen veten këtu? Në çfarë? Po bëj show, kupton, domethënë të jem pjesë. Si të bësh show më? Po ne këtu ndiej këtu për show apo për dashuri? Ti ke ardhur këtu se të pëlqen televizioni, se do të bësh show? Për të dyja. Të jem pjesë e show. Si të dyja? Edhe për show edhe për gjet një person. Po si mund ta gjesh personin e zemrës tënde duke bërë show? Një rrugë dy punë. Shtu nisa duke bërë show mendon? Po. Bravo. Okej, më duket pak e pakuptueshme kjo. Gjithsesi vajza, ndoshta e ka idenë që një djalë kur është më showman, më shakaxhi, tërheq vëmendjen e vajzave më tepër dhe i bën për vete. Mbase është edhe kështu se ndonjëherë ta të zymtët e të trishtuarit kështu. Jo vajzat që bëjnë për vete, po bëjnë për vete as publiku. Kan varrimin sot shumica. Ka vdek gjentileca, vaj. Hajde Jasmin, si të duket zyrja tjetër? Jam dark blue. Jasmin, se ti bën përshkrimet e. Si të duket zyrja tjetër? Sa më pëlqen shumë reagimet tanë. Po Arjan, sa më duket. Falem që s'tjapa kompliment sënë. Qëfar bërën në djali, me që meret? Yeah. Unë jam trener futbolit, duke qenë që kam qenë ish futbolist, ma zhe rol në trener të futbolit. Gjithë futbolista e kemi këtu na? Kënë ish futbolist? Po. Si e më ish futbolist? Po të një ish trener, pra. Trener. Trener. A do më mësosh ma të luaj futbol? Pa tjetër. Duat bëj gola. Okej. Okej, Sara, tani me qënë se e hape këtë lojën e kërcimit, a do të fëtosh njëri nga djemë të rinjë për një kërcim? Normal që e tonë, normal. Okej. Të kërkojmë pak muzikë nga regjia atëre dhe kërcim direkt me kërcime për e hyrjen të ndër.
më të bukur për ty nuk kishim nga ta gjenim, apo jo, më bukur se kaq nuk mund të ishte kjo hyrje për ty. Unë të ftoj të ulesh në vendin tënd, sepse kështu kemi mbritur edhe në fund të programit për ditën e sotme, por përpara se të ikim, dua të ndalem fillimisht tek Achai One. Nëse doni të humbisni në pesh në mënyrë të shëndetshme, të shpejtë dhe pas një efekt anësor, është koha të përdorni Achai One. Achai është një produkt plotësisht natyral dhe ka certifikimin me vulën bio prodhuar nga kompania e Luminesa në Barcelonë. Larg dietave drastike, suplementi redukton ndjeshëm oreksin dhe nuk përmban kafein. Mund të humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj. Fillimisht mund ta përdorni një herë në ditë, por nëse doni të arrini rezultate edhe më të kënaqshme, mund ta pini rregullisht 2 herë në ditë në mëngjes dhe në drekë gjysmore përpara buke. Përdoret si nga meshkujt po ashtu edhe nga femrat pas një limit kohor. Këshillohet të shmangni sheqerin dhe alkoolin dhe efektet e humbjes në peshë do të fillojnë të jenë të dukshme që pas javës së parë të përdorimit. Suplementin mund ta porositni në luminesen.com nga e gjithë bota. Achai One gjithashtu ndikon në përmirësimin e sistemit tretës, sistemin imunitar dhe metabolizmin. Në Kosovë dhe Maqedoni, posta është falas dhe pagesa bëhet në momentin e dorëzimit të pakos. Dhe kështu kemi mbritur në fund të programit. Kemi patur sot dy hyrje të reja, kemi patur edhe debate në fakt shumë të forta në pjesën e dytë të programit. Me Vlani u largua nga programi duke mos u kthyer deri në fund të programit. Do ta diskutojmë në ditët në vazhdim se çfarë do të ndodh, por në ditët në vazhdim do të kemi gjithashtu edhe hyrje të reja çdo ditë. Kështu që vajza, vëmendje gjatë gjithë kësaj jave. Kështu që ju uroj të gjithëve një mbrëmje të këndshme dhe ne do të shihemi sigurisht nesër. Mirupafshim.